Dhe pikërisht për situatën në Kosovë do të lidhemi në këto momente drejtpërdrejt nga Prishtina me zotin Bedri Elezi, ekspert i sigurisë. Zoti Elezi, përshëndetje. Gjithashtu përshëndetje. Ndalemi pak të situata në veri të Kosovës. Vjen të tensionuar si raportojnë disa media apo është një situatë më e qetë? Në fakt aktualisht situata e sigurisë në verinë e Mitrovicës është më e qetë se ditëve të kaluara, por sigurisht se brisht dhe derisa nuk kemi mundësi që të kemi pjesëtarë të policisë Kosovës, të cilët do të jenë prezente në aktivitetet e tyre duke ofruar siguri qytetarëve pa dallime, domethënë etnike, atëherë kemi probleme. Ju keni parë që problemet të aktiviteteve të dhunshme kemi vetëm në momentin kur policia e Kosovës është prezente në veriun e Mitrovicës dhe kur tenton që të zbatoj detyrat apo të zbatoj përgjegjësitë tyre që kanë për sigurinë në pjesën e veriut të Mitrovicës apo në katër komunat ku në vazhdimësi kemi pa aktivitete të dhënshme. Më jepni një koment në lidhje me atë që po thonë ndërkombëtarët. Apo ka një lloj tërheqje nga ana e zotit Kurti pas presionit të madh që u bë nga faktorët ndërkombëtar apo jo? Në fakt jemi të sinqert, ka një reflektim të Prishtinës zyrtare në drejtim të kërkesave të faktorit ndërkombëtar dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ka një reflektim edhe pse i ngadalshëm. Qeveria e Kosovës ka kuptuar së fundmi se vetëm bashkëpunimi me faktorin ndërkombëtar, strukturat e sigurisë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian mund të shtensionoj fillimisht veriun e Mitrovicës dhe më pas të vazhdoj proceset integruese siç janë edhe zotimet ndërkombëtare që ka marrë Prishtina zyrtare dhe siç janë edhe zotimet që ka marrë edhe Beogradi zyrtar. Unë kujtoj që Prishtina zyrtare tani më çdo ditë më tepër e kupton që faktori ndërkombëtar, sidomos ai sigurisë së shtetit, i rëndësishëm dhe i nevojshëm për bashkëpunim në çështjen e sigurisë në përgjithësi dhe veriut Mitrovicës. Neve kemi pa sot edhe një vendim të cilin e kanë nënshkruar presidenti i Shtetit të Bashkuara të Amerikës për një vazhdim të afatit ku ka cituar se vazhdohet edhe për një vit afati për çështjen e bazës emergjente, ngase në Ballkan interesat kombëtare të Shtetit të Bashkuara të Amerikës janë në rrezik dhe pikrisht është situata e sigurisë në veriun e Mitrovicës dhe pashtu në Bosnjë, e cila mund të themi se cenon interesat kombëtare të Shtetit të Bashkuara të Amerikës. Referu edhe këtij fakti kujtoj që ka një dadishmëri të Prishtinës zyrtare për të reflektuar kashe këtyre kërkesave. Ndalemi pak të video që ka publikuar zoti Gjelar Zveçla, i cili ka thënë se tre policët janë rrëmbyer brenda territorit Kosovës. Po, vërtet neve jemi duke parë në vazhdimësi një komunikim që ka Qeveria Kosovës, Ministri i Punëve të Mbrëmshme me qytetarët për mes publikimit të provave se policia Kosovës ishte duke vepruar në teritorin e Republikës së Kosovës. Por në fakt, këto deklarime, ky komunikim nuk do të ndihmojë kthimin e zyrtarëve të policisë së Kosovës në shtëpitë e tyre. Ka vetëm një mënyrë për të kthyer ata. Neve duhet të prodhojmë dokumente, duhet të bëjmë raporte të cilat do të jenë të pavarura dhe do të dërgojmë ato raporte në institucionet e sigurisë ndërkombëtare, duhet të drejtojmë ato argumente në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat me ato argumente do të bëjmë presionin në Beogradin zyrtar dhe do të konkludojnë se policët e Republikës së Kosovës ishin duke vepruar brenda territorit të Republikës së Kosovës. Ju e keni parë që deri më tani me gjithë këto prova që po i ndajmë me publiku, neve s'kemi arritur të bindni minimalisht forin i cili ka përgjegjësi ruajtjen dhe suverenitetin e Republikës së Kosovës të deklaroj se zyrtarët e policisë së Kosovës ishin duke vepruar brenda territorit të Republikës së Kosovës. Unë kujtoj, përkundër faktit që është mirë që të komunikojmë me publikun, neve duhet të punojmë më shumë duke sjellur prova profesionale për strukturat ndërkombëtare të sigurisë, të cilat do të konstatonin gjendjen faktike të zyrtarëve të Kosovës, apo mund të them lokacionin se ku zyrtarët e Kosovës ishin rrëmbyer në fund. Derisa neve nuk po arrim që të bindim mikforin për të vënë konstatimin e tyre se ku ishte, neve e shumë që kemi problem dhe kujtoj që ndarja e provave me publikun nuk do të ndihmoj në lirimin e zyrtarëve të Kosovës, e vetëm se do të krijoj një marrëdhënie të qeverisë Kosovës me qytetarët apo do të siguroj votuesit e tyre për zgjedhjet që do të vinë të ardhmen.
institucionet e sigurisë, institucionet e zbatimit të ligjit, veprojnë vetëm në bazë të dokumenteve dhe raporteve që vijnë nga struktura profesionale. Unë nuk e di që ministri dhe kryeministri janë kompetent, qoftë profesional, qoftë juridik, për të konstatuar lokacionin e vendodhjes së zbatimit të Kosovës, por kjo duhet të bërt nga forcat e sigurisë, nga profesionistët kompetentët dhe do të deklarohet nga strukturat ndërkombëtare, qoftë përmes dokumenteve të cilat do të jenë në dispozicion fillimisht të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, të cilët kanë bërë publikisht një kërkesë Beogradit zyrtar për lirinë e zyrtar policisë Kosovës dhe më pas edhe strukturave tjera të Bashkimit Evropian dhe strukturave tjera të sigurisë siç janë NATO apo ULEST dhe UNMIK. Ndërkohë, më jepni një koment në lidhje me qëndrimin që ka mbajtur zoti Kurti. Ka patur kritika ndaj tij në Prishtinë dhe në Kosovë apo vjen të jetë në kuota të larta për menaxhimin e kësaj situate? Në fakt kritikat e opozitës dhe qytetarëve në drejtim të qeverisë janë reale. Për faktin se vetë qeveria ka deklaruar që Serbia ka arritur që të futet në territorin e Republikës Kosovës dhe ka rrëmbyer tre zyrtarë policisë Kosovës. Kryeministri i Republikës Kosovës, ministri i punës mëshme, i ka quajtur rrëmbim, aksion e zyrtarëve policisë Kosovës në veriun Mitrovicës. Të njëjtit ka thënë që po mbahen në Beograd. Në anën tjetër, ka dalë dhe ka deklaru që këto zyrtarë policisë Kosovës janë mirë dhe se të njëjtit po trajtohen në burgjet të Serbisë. Nëse neve dhe kemi deklarime fillimisht se këto zyrtarë policisë Kosovës janë rrëmbyer, janë kidnapuar dhe janë duke u mbajtur, neve nuk mund të besojmë që njerëz të kidnapuar mund të jenë mirë dhe mund të mbahen. Minimalisht të njëjtit kanë një torturë, një dhunë psiqike dhe se janë të torturuar në faktin që ata ishin duke kryer detyrat e tyre së zyrtarë policisë Kosovës dhe janë rëmbyrë madje, si që ka qurë të kërmisë për Kosovës janë kidnapuar. Të deklarata nuk do të ndimojnë këti procesi, madje do të kryojnë dyshime të faktorët e rëndësishëm të cilët mund të ndimojnë nëse vërtet zyrtarë policisë Kosovës janë rëmbyrë, kidnapuar dhe pëmbahen të tilë, apo janë arrestuar dhe janë duke mbajtur në burgje. Unë kujtoj që asë vizita e përfaqësuesit të zyrës për Kosovën në Beograd, nuk ishte ajo e cila do të duhet të dimonte procesit lirimit tyre. Edhe njëherë, duhet të them, se institucionet të Republikës Kosovës, policia Kosovës dhe strukturat të tjera në bashkëpunim me KFOR-in, duhet të vepronin, duhet deri më tani të siguronin prova. Ju e dini që në shërbimin civil, si qytetar, ne mund të siguromi ortofoto për një vend të caktuar. Neve jemi të vetëdijshëm që ortofoto të cilët neve i kemi si shërbim civil, vinë më vonë për shërbimin civil, por kujtoj që strukturat e sigurisë, NATO dhe Policia Kosovës, apo Agencia Kosovës për Inteligjencë, duhet të kenë qasje më herët në këto satelitët të cilët më vonë në sjellin neve fotografi për shërbime civile dhe të konstatojnë një gjendje se nëse zyrtarë policisë Kosovës ishin apo nuk ishin në territorin për cilët pretendon Serbia dhe po i mban në vendet të cilat akoma nuk dimi nëse janë burgje apo janë qendra mbajtjes apo çfarë janë dhe se të njëjtit janë në gjendje jo të minimalisht në aspektin psiqik. Zoti Elezi, faleminderit që ishit në studio live. Gjithashtu faleminderit edhe mbana juve.